Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve ashabihi ve mevvala. Falenderojmë Allahun e lartësum, dërsa salavatet ja dërgojmë pejgamberit aleyhi salatu ve selam, familjes dhe shokve ti, aleykum selam. Dhe gjitha tyre që kanë pasu dhe pasojnë me mirësi deri në ringjallje. Sot pra insha Allahu ta'ala këtë natë, të të flasim diçka për ashurët dhe muajin Muharram, pasi që jem disa dit para kësaj dite me vlerë që ka tregu pejgamberi alayhi salatu ve selam për ta. Fillimisht, e dim gjithë se muaji Muharram, në muajin cilin gjendet dita e ashurës, është muaji i parë i vitit hijri. Do të muaji i parë, sikur janari që është me muaj diellor, do të me muaj hanor, do të muaji Muharram është muaji i parë. Po ashtu muaji Muharram është njëri nga katër muajt e shenjtë që Allahu i lartësuam ka treguar në Kur'an. Allahu kur ka kriju tokën dhe qejt, ka thonë se pej ati momenti ka caktu 12 muaj për banorët e tokës, si që ka ardha jetin surën e Teube. Ka thonë 4 prej tyre janë muajt shenjtë. E njani nga këto 4 muaj, pra është ky muaj, muaji Muharram, në muajin në cilin gjendet dita e ashurës. Pra djetartë, kur i kanë marrë këto hadithe dhe ajete që folin për muajt e shenjtë, e në veçanti hadithi që fol për muajin Muharram, si që të ta kuptojmë, kanë thonë se muaji Muharram është muaji ma me vlerë pej 4 muajve tjerë shenjtë. Thot pas që janë 4 muaj shenjtë, njani pej tyne është muaji Muharram, është ma me vlerë nga këto 4. Pastaj ka thonë është muaji më me vlerë nga 12 muajt e vitit hanor pas muajit Ramazan. Ka se ne dim muaji Ramazan ka vlerë të veçantë te Allahu i lartësuam dhe është muaji i veçantë për besimtarët. Mirë po, mas muajit Ramazan, pra muaji Muharram është muaji më me vlerë. Pejgamberi alayhi salatu vesselam me një hadith ka treguar dhe ka thonë se agjërimi më i mirë mas agjërimit muajit Ramazan është agjërimi i muajt Zotit, muaji Muharram ka thonë. Thot e ka quajt muaji i Zotit, Shehrullahi al-Muharram. Pra muaji i Zotit ose muaji i Allahut, pra që është muaji Muharram. Pastaj dietarët kanë thonë se agjërimi nafilin këtë muaj është shumë me vlerë, dhe është më me vlerë se në muaj të tjerë, me përjashtim të muajit Ramazan. Pra nëse dikush agjëron muajin Muharram më shumë agjërim nafile, dhe agjëron për shembull me një muaj tjetër, në Shawal, atëherë muajin Muharram agjërimi nafile është më me vlerë se sa në muaj tjerë, përveç muajit Ramazan, siç e ka thënë pejgamberi alayhi salatu wasalam këtë hadith, do të dire ka thonë, do të agjërimi më i mirë mas agjërimit muajit Ramazan, pra është pikrisht agjërimi në muajin e Zotit, që është muaji Muharram. E në këtë ditë, përveç këtij hadithi që ka ardhur në mënyrë të përgjithshme, që tregon për vlerën e agjërimit këtë muaj, ka arë një hadith i veçantë për ditën e 10 këti mui. Dhe kje e banë që këj mui me qenë edhe më me vlerë. Pra ka tregu pejgamberi alayhi salatu vë selam, si që është transmitu, se pej sahabive, se kur ka arë në Medine, kur ka bon hijret pejgamberi alayhi salam nga Mekja në Medine, i ka gjetë jahudit në Khajber duke e festu dhe agjëru këtë ditë. Pra ditën e 10 muajt Muharram. Dhe është interesu pejgamberi alayhi salatu wa salam dhe ka pyet se pse agjërojnë jahudit ose qifotët këtë muaj. Atëherë i kanë treguar se kjo ditë në këtë muaj është festë për ne jahudit. Nga sa Allahu i lartësuam këtë ditë e ka shpëtuar Musën alayhi salatu wa salam nga faraoni dhe ushtria e tij. Pra e ka shpëtuar Musën dhe e ka fundosur ushtrinë e faraonit dhe vet faraonin, pra ndeti duke i shpëtu pra Beni Israel. Dhe si rezultati kësaj, jahudit e kanë festu këtë dit dhe e kanë agjëru. Kur pejgamberi alayhi salatu wa salam është njëftu për këta, atër ka thonë unë jam më parsor me festu një gjatë tilë për vlaun të Musën alayhi salam. Ka se ka thonë pejgamberi alayhi salam, pejgambert janë vlazën, dhe të sikur se vlazdret që janë pej një babe shumë nana, kështu i ka përshkru pejgamberi alayhi salatu wa salam. Pra, atëherë pejgamberi alayhi salam këtë moment ka apë urdhër.
Dhe ju ka thonë sahabive, fesumu entum, agjerone athere dhe ju këtë ditë. Që e me kuptu se fillimisht agjerimi i saj ka qenë vajib, ka qenë obligim. Do të fillimisht agjerimi i ditës ashurëv ka qenë vajib. Pastaj kanë thonë djetartë, me obligushmërin e agjerimi do të mujtë Ramazan, atëhere kjo dispozit ka ndryshu. Pra agjerimi i ditës ashurës ma nuk kam betë obligim, po ka tregu pejgambera a.s. dhe ka thonë ai që dëshiron me agjeru, leta agjeron. Që e për me kuptu se nga obligushmëria ka ra, do të në gjënë pëlqyshme ose synet prej synetëv të pejgamberit a.s. dhe kjo ka ndodhë masi që është bo obligim muaj Ramazan, do të me agjeru. Pra besimtari, do të me agjeru këtë ditë, pasi që ka arë një hadith që tregon për vlerën e kësaj dite. Dhe ka thonë pejgambera a.s. se agjerimi i kësaj dite i fshin mëkatët e një vitit kalu. Do të viti që ka kalu, i fshin mëkatët e ati viti. Do të nuk është vlerë e vogël. Do të gjatë një viti mu të fshin mëkatët që i ke bon me agjerimin e një dite, nuk është vlerë e vogël. Për këtë arsye, besimtarit gjithmonë do të me qeni kujdeshëm që me i shfrytzu këta oferta, cilat i vinë radhazi gjatë vitit. Me herët e ke marë se për ditën e Arafatit, pejgambera a.s. që ka thonë se i shpresoj të Zoti se i fshin gjunahët e dy viteve, do të vitit kaluam dhe vitit të ardhshëm. Dërsa për ditën e Ashurës ka tregu pejgambera a.s. se i fshin mëkatët e vitit kaluam. Pra kjo është dita Ashurës që besimtarit duhet me agjeru. Mirë po, me gjithat duhet me pas kujdes. Që besimtari me i kundërshtu jahudit apo qifotët në këtë dit. Gase një gjatë tila i kam su pejgambera a.s. Dhe ka thonë, sikur tjetoja derin vitin e ardhshëm, ose sikur të kam ymër jetë derin vitin e ardhshëm, dhe të agjeroj ditën e 9 dhe ditën e 10. Për çfarë arsye, pikrisht me i kundërshtu qifotët në agjerimin e tyre që e bojnë këtë ditë. Pra besimtari duhet me vepru kësisoj. Do të agjeron ditën e 9 të muajit Muharram, që është një ditë para ditës Ashurës, dhe agjeron ditën e Ashurës. Dhe me lejen e Zotit kjo konsiderohet tamam që e ka zonë synetën e pejgamberit alayhi salatu vesselam. Mirë po nëse një person ka kuptu në ditën e 10 që janë Ashurët, do të dita e 9 i ka ikë këti personi, ma nuk ka mundësi me u kthy me agjeru, pastaj me lidh me 10-ën. Çfarë me vepru? Atëherë ky e agjeron ditën e 11. Mënyrë që prap me këta i kundërshton qifutët, do të jahudit. Dhe kështu prap e çon vend synetin e pejgamberit alayhis salatu wasalam. Disa dietar, siç është Ibn Kaimi, Allahu mëshiroft, kanë propozuar dhe kanë thonë se është mirë të agjerohen 8 ditë. Do të një ditë përpara Ashurës, do dita e 9, dhe një ditë mas ditës Ashurës, do dita e 11 e muajit Muharram, dhe kështu nuk ka mundësi i këti personi me ik dita e Ashurës. Edhe nëse hana nuk shihet saksisht, për shembull shihet një ditë më vonë, ose shihet një ditë më herët, do të gabojnë në pamjen e hanës, atëherë ky gjithçysh e ka dhënë vlerën e kësaj dite të madhe, pra siç është dita e Ashurës. Pra besimtari duhet më agjëru, në njërë që ta merë këtë sevap madhë që ka tregu pejgamberi alayhi salatu wasalam për ta. Mirë po, besimtari, si që ta më duhet me pas kujdes dy gjana sa i përket ditës Ashurës. Nga se dy grupacione në islam kanë deviju sa i përket ditës Ashurës. Dhe nuk e bojnë ata cilën ka porosit pejgamberi alayhi salatu wasalam, mirë po kanë shtu gjanat shumëta sa i përket festimit kësaj dite. Ne e mësumë më herët se në hadith është cek vetëm agjërimi, jo diçka më shumë. As nuk është cek pregaditja ushqimit veçant, as nuk është cek ndo një namaz në firin natën e saj që është i veçant, as nuk është cek që në ditën e saj dveshen robat veçanta, apo të marohen do të mbëlsirat veçanta e kështu me ra. Tregon Ebu Musa el-Eshari radiallahu anhu një sahabi nderumi pejgamberit alayhi salatu wasalam, se thot jahudit në këtë dit i kanë bot gjitha këto, përveç se kanë agjeru, do të i kanë vesh gratë dhe fëmijët e tyre me teshat më të mira. Aleikum salam wa rahmatullah. Pastaj thot kanë bën ushqim të veçantë.
Do të kanë vequ edhe me gjana tjera këtë ditë, jo vetëm agjerim. Mi po besimtari kurse si nuk guxon që me të pru ma shumë në ta se e kam su pejgamberi a.s. Qëfar në kam su pejgamberi e kuptum, vetëm me agjeru, as gjan tjetër, as ka nevojt bëhat ushqimi veçant për këtë natë, do të niftarin e kësoj natë, as nuk ka nevoj që të veshën fëmija me teshat veçanta si që janë ditë e bajramit, as nuk ka ndonjë ibadet që shbojnë sufit natën e ashurëv që falin namaz në file, se namazi në filin këtë natë është ma me vlerë, ashtu si që është agjerimi, kështu me ratë, gjitha këto nuk kanë bazë në shëriatin tonë. Pra nëse njeri ju i vepran këto, atëre ju ka përngja sufive ose dërveshve në metin tonë, dhe jashtu metit tonë ju ka përngja jahudive, cilt i kanë bën këto vepra, dërsa pejgamberi alayhis salam na ka porosit që vetëm me agjëru, as gjatë tjetër. Pastaj, duhet me pas kujdes muslimani që në të kundrëtën e kësaj, mos më ju përngja një grupi tjetër që kanë deviju nga feja islame, cilt janë dërvesht shia të parafidit si dush quj. Qfar bajnë në ta në ditën e ashurës? Keni pas ndështë arast me pa ndë një video të tyne. Ata këtë dit e marrin dit piklimi, e marrin dit hidrimi. Nga se në këtë dit ka ndodhë një ngjarje realisht e madhe për umetin islam, mirë po që nuk ka asë një argument me marrë ata si dit hidrimi dhe me vajtun këtë dit. Nga se në këtë dit është vra Husejni radiallahu ta'ala anhu, pra me 10 Muharram, është vra nipi pejgamberit alayhi salatu wasalam, pra djali Aliut radiallahu ta'ala anhu. Mirë po, nuk do të që besimtar me marrë këtë dit zije, si që e marrë në rafidit, ose dërvisht, dhe si që e prejnë vetën me shpata shpinës, do shta kini pas rast me i pa, ose me thika i prejnë dvegjilit, do të mite posalindur, foshnjët, do të mvajt e kështu me ratë, dhe këta e logarisin si ibadet, si adhurim, dhe shpresojnë t'ju afrohen Allahut me këtë vepër. Tërsa ne jem porosit pe pejgamberit alayhi salatu wasalam, vetëm me agjerimin e saj. Dhe ai i cili shkon më larkë se ajo që ka porosit pejgamberi alayhi salatu wasalam, atëherë ka deviju. Ka se pejgamberi alayhi salatu wasalam ka thonë, men rëgjibe an sünneti fe lejse minni. Ai i cili largohet, ka thonë, nga sünneti jem, ai nuk është prej meje, do të nuk më përket muë. Pastaj ka thonë pejgamberi alayhi salatu wasalam, men amila amelen lejse alayhi emruna fe huwa rad. Ai i cili e bën një vepër, cilën ne nuk e kemi bën, atëherë ajo vepër është e refuzuar te Allahu i lartësuar. Që e me kuptu se çdo vepër që del jashtë kornizave të sunetit pejgamberit alayhi salatu wasalam, ajo vepër është e refuzuar dhe nuk është e pranuar te Allahu i lartësuar. Pastaj përfund pejgamberi alayhi salatu wasalam na ka porosit me një hadith i cili mendoj se duhet me qenë gjithmonë kokat e besimtarëve. Një hadith shumë madhështor. Një hadith që ta garanton xhenetin ty si musliman. Është hadith shumë i shkurt me tekst. Mirë po kuptimi i ti është shumë i gjerë. Kuptimi i ti është komplet jeta e besimtarit. Komplet veprimtaria e ti. Dhe përfundimi i ti në xhenet. Çfarë ka thonë pejgamberi alayhi salatu wasalam? Ka thonë këtë hadith, kullu ummeti yadkhulun al-janna illa man aba. Ka në krejt umeti jem, ka me hynë gjenet, përveç ati që refuzan, nuk do me hynë gjenet. Krejt kanë me hynë gjenet, ka garantu kush pejgamberi alayhi salatu wasalam. A i cili beson Allahun edhe beson pejgamberin alayhi salam, do të ka thonë ka me hynë gjenet. Ky konsiderohet umeti pejgamberit alayhi salam, që e ka pranu, do të thirjen e tina. Mi po, thot përveç atyne që refuzojnë. Dhe këtu sahabit shokët e tina e në qudit dhe e kanë pyt dhe të i dërgumi zotit uamen jebë kush është ai burë që refuzon me hinë gjenet qëfar vebra kanë po sahabit për me fitu gjenet kanë dhonë pasunin e tyne komplet kanë dhonë jetën e tyne komplet nuk ju ka dhimt hiq vetëm e vetëm me garantu gjenetin dhe për këtë janë qudit thot a ka dikush që ka mundësi me hynë gjenet, edhe e refuzon hyrjen gjenet, atër ka sharu pejgamberi alayhi salatu wasalam dhe ka thonë, men e ta'ani dekhal el gjenet.
ai i cili më pason mua, ai thot ka hyrë gjenet. Wa men asani faqad aba, dërsa ai që më kundërshton mua, atëherë ai ka refuzu me hyrë gjenet. Është hadith shumë do me thasë. Çdo besimtar duhet me marrë dhe me analizu dhe me qitë këtë hadith para çdo vepre që e banë. Po dënë me ungrit me o falë namaz. Atër duhet me pas parasysh këtë hadith. Dhe me pytë vetën, a jam të e bonë e këtë namaz që shka porosit pejgambera a.s. apo jo. Kasa i ka thonë, kush më pason muë, ka hynë gjenet. Kush më refuzon muë që do të sunetin tem, ka refuzu me hynë gjenet. A i cili dënë me agjeru ditën e ashurës, këtë hadith duhet me pas parasysh. Dhe me ba agjerimin këtë ditë pikrish si që ka porosit pejgambera a.s. Jo me ardhë me diqka tre. Nga sa i ka qenë maj ditur për shëriatin e Allahut se gjdo kusht tjetër. Dhe me ditë se pejgambera sa më ka thonë, kush më pason muë ka hynë gjenet. Kush më refuzon muë dhe të synetin tem, ka refuzu realisht me hynë gjenet. Dënë me nxjerë zeqatin, ose dënë me dhënë sadak, ose dënë me shku në haqë, ose dënë qëfar du zhvepre me banë fene tina, atëherë vënën para vetës, këtë hadith, pastaj dhe pranë. E lusim Allah në lartësum që të nabaj prej atyre, që nëjë mundësën me agjeru këtë ditë dhe me marë se vapin e kësaj dite, që nëjë ka tregu pejgamberi alehi salatu vë selam, dhe në bashkon në gjennetin e tina Firdaus, ashtu siç na ka bashku kënd vend zbashku. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim.